Një 60 vjeçar ka kërcënuar se do të hidhet nga kati i katërt i godinës ku ai jetonte, i cili me vendim gjykate duhet i kthehet pronarit. Ngjarja u shënua në qytetin e Durrësit, ku Isuf Gjilani nuk ka pranuar të liroj banesën e tij, në të cilin sipas tij jeton prej 60 vitesh. Madje ai ka tentuar të vetë digjet në shenjë proteste me një shishe me lënd djegse, por është neutralizuar nga policia. Gjilani ka bërë rezistencë ndaj vendimit të përmbarimit për lirimin e banesës, me arsyen se nuk ka ku të strehohet. Në një lidhje telefonike për Ani Report, ai akuzon vjerin e presidentit Nishani se po shfrytëzon influencën e dhëndrit të tij për të marrë shtëpinë e cila nuk i takon. Ai ka të drejtë të ketë banesën e vet, por nuk e ka banesa, banesa është pro italiane. Po. Është pro italiane, do ta qenë zyra këtu, se baba këtu ka qenë kron italianç. Edhe më ka thënë se këto ja këto ka qenë zyra, banesë dalë fallatë. Ai e mëson se është mrapa presidenti. Kupton, ai ka 4 hyrje, 4 hyrje, po me 9 hyrje, kjo është 9. Kjo është presidenti mrapa. Nuk kam as gjyq se këto do ta sigjoj. Vjerri i presidentit Nishani. Goca Xhaj, vjerri i presidentit Nishani. Nuk e takon prona. Unë kam dokument nga drejtoria e përgjithshme e shtimit pronave, dokument që ai ka 4 hyrje, po me 9 hyrje. As ka as dyqane, ka 18 vjet që me lek nga dyqane. Që vjen shteti. Edhe në Durrës është vllai presidentit përveror. Durrës të më strehojnë, pasaj da nuk da nga shpia kam din tu, atë kam i me forcë, kam pagu që janë 60 vjetë. Policia dhe forcat Renea kanë tentuar të negociojnë me 60 vjeçarin për rreth 2 orë, por nuk ja kanë arritur qëllimit, derisa këta të fundit kanë hyrë me forcë në banesën e Gjilanit, duke bërë të mundur edhe neutralizimin e tij. Ai është shoqëruar për në komisariat, ndërsa mësohet se Gjilani ishte i divorcuar me gruan e tij, me të cilën kishte një vajzë, dhe aktualisht jetonte në këtë godinë me vëllain e tij të sëmurë.